Edhe këtë të shtunë, një pjesë e qyteteve të vendit vijojnë të mos furnizohen me ujë të pishëm. Në Kuçovë dhe fshatrat e saj, Çez mban ende të stakuar energjinë elektrike në nën stacionet mekanike, ndërsa në Patos dhe Pishporo janë dëmtuar pompat e ujit për shkak të ndërprerjes së menjëhershme të energjisë elektrike. Sipas drejtuesve të usilësit të Kuçovës, ndërmarrja i ka paguar detyrimet ndaj Çez që prej 2007-s e në vijim, por kanë mbetur ende të pashlyera vetëm kamat vonesat. Për këtë arsye, Çez ka ndërprerë energjinë elektrike duke detyruar banorët të mbushin ujin në një çezm në periferi të qytetit e vetmja që furnizohet. Pa ujë tër ditën e ditës. Një çesh pusi gazi që vjen në mbushim ujë. Ka ngelur pa ujë rreth 8000 abonent në Kuçovë, të cilët janë shumë të rregullt në pagesat. Rreth 95% e tyre kanë paguajnë ujin rregullisht ujë për ujë. Por çuditërisht, Çezi prev energjinë elektrike pa dijenin ton dhe pa na pyetur fare. Mira banorë të tre komunave Dërmenas, Qëndër dhe Topoj në Fier nuk kanë ujë të pishëm si pasojë dëmtimit të pompave në fshatin Poro të komunës Levan. Drejtuesit e ujësillësit kanë depozituar një padi penale për Çez, duke e akuzuar se ka dëmtuar rjetin pas takimit të menjëhershëm të energjisë. Dëmi është i konsiderueshëm. Ne do të ngrejmë një grup ekspertësh, të cilët do të merren me këtë punë dhe të nxjerrin vlefën monetare të këtij dëmi, ndërsa nga ana jon si shaha ujësillës gjatë ditës së djeshme mbas dite, është bërë denoncimi për ndërprerjen e pavën në dijenit të kompanisë Çez ndaj shaha ujësillës Fier. Banorët në qytetet ku është rikthyer furnizimi me ujë të pishëm tregojnë se po hasin vështirësi të tjera. Në Elbasan, në zonat periferike ku ujë vjen me orar të reduktuar, situata është rënduar edhe më tej. Njeriu pas pati ujë dritë, po terror. Ujti një orë ditë vjen në gjysore, më them atë për. Para ditë pak, edhe mas ditë shumë pak. Edhe jo presion shumë i thjerë, që më nërë depozitë atë. Si pas kompanis Çez, energjia elektrike është ndërprerë në ujësilësat e 13 bashkive, ndërsa në 4 të tjera është rilidhur nga policia. Ndërko, e pa qartë është edhe situata me punojësit e Çez të ndaluar nga policia një ditë më parë. Vetë kompania pohon se ata janë liruar, ndërsa si pas informacioneve nga komisariatet e rrethëve, punojësit pritet të marrin masën e sigurisë.